Elvira Ibrahimi Hoti, që së fundmi u kthye nga Kilimanjaro. Elvira në Instagram ka shfaq të gjitha pamjet e vështërsisë, ngjitjes, ecjeve të ngadalshme, si duhet të ruhet energjia, por kjo grua e fort, sot nëpërmjet këtij rrëfimi tregon që burrat kemi fillu me i lon pas Elvir, apo ju ishit të parat, më duket. Nuk isha dosht me boksi krasim jo, me burra, se pse për mendoj që jemi të njëjtë, nuk kemi. Sa burra, sa gra keni qenë atje. Jo për ata, po një farë mënyrë mandej pi bjen që jena ngarë me juve, nuk jena ngarë me juve. Ne s'pogarojmë, ne s'pogarojmë. Kemi që një ekip prej 27 personav, 27. 8 vajza dhe gra, dhe të tjerët kanë qenë burra. Po nuk numri i grave po shtohet në aspektin gjinor, të gjithë kemi kaluar vështirë. Po si na si edhe ata, kështu që nuk muj me bon ndonjë ndarje të tillë. Sa i përket aspektit gjinor, tregom planifikimi i ngjitjes, guximi, a ke pas ndonjëherë ndonjë mendim pelokrejt, s'po shkoj. Sa i përket mendim, apo shkoja jo, nuk kom pas, me qenë se mu më pëlqen vështërsia dhe më pëlqen me vendos vetën në një pozitë të tilë, ku jam para të e thy limitin tem, sepse mendoj që pikrësht në atë moment unë e dalë në një nivel tjetër. Kështu që nuk kom pas vështërsi, po dyshime, se si kom e kalu edhe so vështirë ka me qenë, pa dyshim që kom pas, sepse kemi një nalësim bi 5.000 metra, unë nuk kam qenë asë njëherë, dhe organizmi dalon që shragon, dhe me thonë njëni pi tjetrit, edhe kisha frikë se si unë organizmi em kishte me kamera reagu në këto nalësi. Po, muj me thonë që aspektin psikologik jëmë përgadit shumë. I kom thonë kështë vetës para se më njës Elvir që ka me dhim krytë shumë tepër, po te prapë s'ki mundoll. Kime pasë vështërsit e tjera, po te prapë s'ki mundoll. Dhe me thonë, e kom përgadit unë vetën që ka me pasë shumë shtirë, po s'ki mundoll. Edhe ashtu doli, nuk ndolla. Ju keni pas edhe asistencë vazhdimisht të grupeve, apo atje, si bëtë kjo organizim? Ta them me pak fjall ta themi. Klubi Alpin Prishtina e kam bletë grupin, dhe me thonë, prej 27 personave, ka organizu. Në Afrikë nga ka prit një ekip tjetër, një organizat tjetër, ku kanë qenë rreth 80 persona, 80 Afrikan, do të 80 vendas, të cilët janë përgujdes për neve. Jo vetëm asistencë të të ngjitjes, po ata e kam përgatit edhe ushqimin ton, i kam bajt qantat tona, i kam bajt shatorat ton, ka shku, i kam ndërtu para se na me mri në kamp, pas taj masi që i kemi lonë kampin, i kam bledh ato shatora dhe kam shku, i kam ndërtu kampin në një vend tjetër. Ne për 5 net, sa kemi shëndru, kemi fjet me mallë, në 5 netë sa kemi qëndru në malë, asë njerës kemi flejt kompi në njejtë, do më thunë vazhdimisht dimë sa tonë, pra e kanë zhvendos kompi nga një vend në vendin tjetër, gjithashtu edhe kanë përgatit ushqimin për neve. Edhe definitivisht një prej, zakonisht në gjithë ekspedi që bëju në mësoj diqka, ose ndroj diqka të vetja jem. Qka qështë kisha me janë gjitem në qëti uthimi është don't listen what they say, go and see it. Për shkak se unë e kom ndru totalisht mendimin për popullin Afrikan. Unë kam pasë shumë para gjukime, sidomos dajrocës tjetër, dzez, po definitivisht me dashurin që na kanë ofru edhe mirësjelljen, ju vetë mua, po gjithë ekipin kosovar e kanë lomë pa fjallë. E që me siguri e presin se cilin ekip ashtu me gjitha dashurin. Do të thonë, jash zakonisht mirë cjellëshëm, jak zakonisht edukum, të busqeshun, mundohen gjithë herë me të motivu, edhe unë mëj me tërgu një shambull që më kanë qky pantolat, mi kanë marë pantolat edhe mi kanë qep. Po, do më thonë, kjo është vështë një sanë shumë i thjeshtë që ata kanë bu për njëve. Sa ko ju deshtë deri n 5 dit, dhe më thonë, kemi pas gjitje. Në brëmje keni fjetur, se unë e asë një herë s'kom bojë në gjitje. Në gjitje. Ekspedita për ekspedizës dalën, 4 net kemi fjet në përshatora, natën e 5 në realitet na nuk kemi fjet.
sepse ne kemi ecë. Ishte ora 5 mëngjes që u niset më duket? Jo, 11 mëngjes. Që jeni nisë moj? Kështë ta spegoj, dita 4 ka fillu në ora 5 e gjysë mëngjesit kemi fillu ecën. 4 e gjysë jemi zgju, 5 e gjysë kemi fillu ecën. Te kampi fundit në 4600 kemi mri rreth orës 16. Dhe po thuaj se kemi pas vetëm 4 orë ose 5 të lira, për me ushqy, me undru, sepse ishim lag prej shiut, me përgadit qantën për ngjitjen finale. E tush a keqë të mundësikon me bojë? Jo, tush jo, mund është mi marrë dhe palo ma lak, da që aty pak sa më fladit. Për ndryshe, pra, rrethorës 10 mramje jemi zgju prej gjumit, kemi flet një orë 2, mos them gjumë, për pipushimit jemi zgju, edhe në uranim 10 të natës jemi njësë, edhe ekipi parë rreth orës 6:40 kam rinë maje, ekipi fundit 7:30. Pavarësisht kemi shku si njëjtë. Tani kur keni mbri, çfarë bën ju kur mbrini kështu, veç fotografi bën ju? Aty kur mbrim, varësisht sa je i lodhën edhe sa mbrin me qëndru nalt, naltësia edhe ishte kogja e mundimshme me qëndru aty, nëse koka, mungesa ajrit, lodhja. Kemi qëndru në ndoshta gjysore, 40 minuta, dhe jemi këthim rapa të poshtë, e kemi shiju pamjen. E kom pa, diko, e ke pas lindjen e djelit, po më duket? Po. Pamja ishte... Po, fenomenal. Po, normalisht. Ato pamje mundësh me i pa vetëm kërmërin në alësit të tila. Se për ndryshë haroje. Ja, vjen, po, faktisht, ato janë për qëka, përveç fakti që e bunë sitën... A ke qenë gjithmon kjo vajzë e maleve? Në fakt, jo, gjithmon i kam admiru grosh që i kanë dri, i kanë mbri ondrat e veta, edhe mendoj që kisha dosht edhe me dhonë, me shvizur rastin për me dhonë i mesaj këto, se na parasime që e nona, jemi vetë vetja, ne duhet gjithashtu t'ja plesojmë dëshiren vetë vetës, para se mi aplecu dëshirat e tjerve. Unë gjithmonë e them, trupi duhet me u mirëmbajt, edhe mendja, edhe trupi duhet me u mirëmbajt, që me pas na energji, edhe mundësi, mu marrë me punën, mu marrë me fmi, mu marrë me qeni qytetare, e denjë e të tjera. Pra, fillimisht duhet mu marrë me vetën tënde. Kështu që unë e kom pas këtë qëllim gjithmonë, mu marrë me vetën tem, mi akushtu një ko vetës tem, mandej dita me fillu për tjerë. Kështu që kom fillu para disa vjetë vrapin në Gërmi, në ora 6, me shosit e mija, pas asaj fillon puna dhe fillon rutina ime. Pas taj filluam me bashkëshorti me bo disa shëtitje në përthet, edhe aty e posh që pëmpëlqen akoma ma shumë me sfidu vetën. E qka është një sen shumë interesant, është se mu më përmbush në shkun malë. Më përmbush në aspektin se është si kur me e bo një restart, një refreskim të trunit. Thjeshtë, unë gjithë mund thëmë personi, për vetën të apo flasë, kur e njësi një ngjitje, edhe ai personi që përfundon ngjitjen, ka dallim shumë të madhë. Më thonë, munde me njësë me 100 dyshime, me 100 probleme, po thjeshtë, e malë e ka një parafëtsie që ti harën probleme. Fillojnë që është dvogla më të dokë probleme, sa që nuk mirësh me to, përshkak se ti dush më koncentru ku kemi qitë komën, se mund është nështa një gabim i vogël mundet më konë fatal për ty, kështë që dush që është shumë më koncentru që aty, ma ndek kur e njën më habetin tjetër të personave për rrath, është krejt rrëth malë, është krejt rrëth më habet pozitiv, edhe që është veç e vren vetë që ki fillu me largu energji negative, edhe kështë bosht tjetër person. Edhe kthehe shumë e lumë tërë. Shumë e lumë tërë, pati shumë e përmbushur, në gjithë mund thëmë, sidomos, du me përmend një rast në një ekspedi që kemi pas në Mont Blanc, që ka shumë dalim me Kilimanjaron, sepse ajo ka qenë shumë rezikshme dhe shumë, ka pas vështërsi, ka pas rezik për jetë, letë themi, edhe letë themi, dykun 3-14 orë, sa ka zgjat dita finale, u dasht atë shumë u koncentru ku për vendos hapin, se një rëshqitje vogël, jo veç vetëm, po dhe grupin e këtë rekë, se kemi qenë të lidhën me litar, e tash me kalu kohën, me më shku rruga, u më nëjësha me menu diqka, kështë, qka kom Prishtinaj, hajtë ta diskutojnë ajtë tem, kështë me vetën tem, ta zidhën ajtë problem, po ka qene pa mund shme. Se më duke të preferuat asë me fola, po, me përshka këtë... Po, e vërtet, duke me rujtë gjithë qyshë energjinë,
Në Kilimanjaro, ditën e fundit, sa me dhoni një shembull për perspektivë, kur mersha me pi ujë, nuk më isha 3 herë me pi ujen. Dash kemi marrë një herë me pi edhe me pushu pak, me marrë frymë, pastaj herën tjetër, pastaj herën tjetër. Nuk kam pas mundësi 3 herë me pi tri gërçama ujë. Tregon për fund ku ja dedikove këtë ngjitje. Se shkrimi që e ke bërë shumë i bukur. Po, ngjitjen në... Zdi, une men... Ka shumë komente, jo gratë janë gjeluze, jo gratë. Une nuk një gratë tila. Eksperienca jem me gro është këtë tjetër. Unë fillimisht e kom pas një non edhe kam shuqër halo. Një gru shumë të fort, që është në gjendje shumë me sakrifiku, jo veç për njëve vajzave, po dhe tjerve. Edhe ka dhonë një model një gru shumë të fort që mundet me bo shumë, ose që është e barabartë me burra. Gjithë ndim shumë të madhe njëtë më kanë dhonë dy motrat e mija, sepse unë ju martu shumë herët, 22 vjetë ju mbonon, edhe kom pasë edhe fakultetin pa kryë edhe krejtë. Edhe për mi një këto dëshirat e mija, pa dyshim që kom pasë nevoj për asistencë të tilë. Edhe andaj këtë në gjithja këmë kushtu grave tjetës temë, do më dhonë du filupin nonës temë, motrat mija, po gjithashtu nuk du milion anash shoqet, sepse me to e kaloj ditën, me to e kaloj shumë një pjesë madhe, edhe vërtet jënë një shambull shumë i mirë, qësh e shtym një nga tjetërën për para. Edhe gjithmonë thëmë, unë jëmë që kjo që jëmë, se kom gra për rreth të tila, kom që ka shë, edhe unë kom qef më bu një model i mirë, që dikush me pas diqka, me pas të unë, që me marë. Për ndryshe, Elvire, në keni në Instagram mundeni me gjithë me gjitha videot edhe pamjet e Kilimanjaro, sa tje të një mali stoik që vendosi kjo bukuroshe, mi unë gjithë, deri në 5.000 metra e lartësimi dëtare, tha? 5.895. Mos mi humba, mos mi 6.000, ma afer 6.000-shit është. Ma afer 6.000-shit, bravo Elvira. A ka ndë një plan tjetër në të ardhmen? Po, pa dëshim, dhe duhet me i vendos vetit njëri objektivat tila. Ku si vjetë, ku i ke të këti viti? Pa, ndoshta majnë ma të lartë Turqi, ka dhe kontinente tjera që kanë male interesante. Po, qka më dihmon, nëse më i veç me shtu edhe këto, që ka më dihmojnë qëto sfidat, se përveç më alivu në marë pjesë dhe në për maratona. Vitin e kalumi këmë bëhë 3 maratonat pljota. Që ka jenë dëvleshme qëto sfida, qëtë maratona, qëtë në gjitja, është se ti dush pa tjetër me majtë një nivel të fitnesit për me te kalu qëtë malë, do me thonë. Kështu që dush gjdo dit, ose gjdo javë, 4-5 herë, me bo ushtrime për me majtë nivellin e fitnesit në nivellin e dëshirushëm për me krypto. A dipë të po qëshëm, se kur kujtoj që ti edhe punon edhe gjitha këtu, nuk e di me qëfar matematike jetu ja dalë ditës me rëthë ku. Unë e thash, prej 6 dhe në 7 e kom për veti, komplet ditën tjetër e kom për... Se kujtoj njërë që Elvira veç malë edhe në maraton arim. Në fakt, une që s'fatu kur jënë malë, se që atëherë kom ku edhe më duket diqka ma interesante me mendo me të tjerët, për ndryshe, me profesionja më njëm kontabilizit dhe auditore, une të nditën punoj me pasqyra financiare, me tatime, me të vëshë, kështë që nuk janë shumë dashura këto për publikun, për të tjerët me ndo tatime, kështë që... Nuk janë të dashura, po janë shumë të rëndësishme për momentin, mu thonë që ti prapë se prapë mbri në të dy anët. Edhe me qenë profili sukses shumë, që ta është për gjithë dhe gjusë, për ju të regoj se Elvira, Ibrahimi Hoti, edhe pse falem për ngjitjet, për ecjen, për shëndetin fizike me ndorë, përveç që njët me krejt këto ngjitje, ata në Instagram e shojmë, duhet me ju të regu që është edhe shumë e sukses shumë në fushën e saj të kontabilitetit, financave, për pas që ka pasion vrapimin, që sot ka ardhë me folë, vishë për vrapim, po ki marë një ditë me folë edhe për kontabilitet. Elvira është drejtoresh ekzekutive e kompanisë Victoria, është kontabiliste, auditore, certifikuar, konsulente, biznesi, trajnere dhe si përmarse. Ka 15 vjetë përvoj pune në fushën e financave dhe kontabilitetit. Për ndryshe, krejt Prishtina një Elvirën si të sukseshme dhe në kravilin e dhe. Po thëmë që mos me kujtu dhe gjusi që po e zmadhe Elvirën, po e njojnë Elvirën të gjithë për profilin e saj. Oke, falim dirit, nuk përdi. Pra ndaj, unë e sot kom ftu në studio me qenë shembull i mirë i të gjitha grave, edhe shembull i mirë i të gjithë burave që ndoshta kanë gra në shpe dhe thonë, unë punoj tiri,
ne mund edhe të punojmë, edhe të kujdesemi për fëmijë, edhe të ndjekim pasionet tona. Unë përmendoj që burrat për me pas një grua të lumtur, duhet më ia mundsu që ajo me qenë lumtur, me hap krah. Edhe ajo më ndjek dëshirat e veta. Kështu që përfitimi është këto i të dy palëve. Me siguri. Se dha ata kanë një grua të lumtur, që i pret mirë, i përcjell mirë, kështu që shpresoj të mendohet që veç ka fillu me ndru ky mentalitet, më nuk mendohet si atëherë. Unë kanë njëra menoj që gjenerata ju në kom asë shtiri, për shkak se na jena ajo që po shkoqitemi prej lëvoshgës ose prej të një mentaliteti që u qujt i mirëqen. Unë shumë e kom pasë shtiri në fillim, po du me ta tërgu një rast që kur kom fillu, masi që kom lindë djallin, kom dasht me shku me rikthy trupin të me shku me fitness, edhe o dasht kemi alon burit djallin, a i tash kishkem jo me shkum pun, jo për dalë me pini kafe para se me shkum pun, edhe kishem telashën e gjetjes mesit, edhe përshkoj për të rëgoj në anës tem, të menu që po ma qanë halën. E të shumë tash, u edhe më përljava pak me bardin, se e po nga më nga, tha, po mire ka, tha, që i ka jenë, po s'ki nevoj me shku, tha, në fitness, mere, fshi dritaret, fshi dyrt, edhe kështu, nashta një 3-4 vjetë më ka qitë mrapa, që ajo fjallë. Kështu që menoj që na tash duhet më mësu që i ka tona. Po, që me funksionu duhet me u përkujdes për vetën e vetë, edhe nuk është privilegj. Unë e ku menu që jem të bu privilegj, abim të shau, o që unë pëmina me vetë, nuk është, është obligim. Gjithë kësht duhet më marrë me vetën e vetë. Po, pa tjetër. Faleminderit. Faleminderit shumë për kohën. Do doja shumë në një ekspedit tjetër me pas rrëfimin tënd edhe me pamje, po në dokumentar, jo më në studio. Okej, në rregull, ose në ekspeditën tjetër, pse më smarrët edhe ti? Ne një buqet me lullet a kemi përgatitur. Të fillojnë me eci në gërminje, tani. Okej, të pres. Urime të të marë si në dashur. Me eci në gërminje, falim dirit shumë. Filoj prej asni. Kesh një buqet me lullet për ty, nga ekskuizita. Shumë, e bukur. Urime të të marë si. Shumë falim dirit. Shembulli mirë për të gjitha gratë që përna ndjekin. Të të marë si të gjitha nonave edhe të gjitha vajzave që janë atje, për një me, jemi një shembull shumë i mirë i personalitetit.